Pas racave të shumta që i keni parë gjatë këtyre muajve, Pet Show sezonin e fillon me racën Maltez. Në vendin ton janë të shumta familje që kanë qenë të kësaj race, a janë ata të përshtatshëm për një shtëpi, çka i karakterizon këtë racë, këshilla nga veterinari e shumë çka tjetër i mësoni këtë javë. Të vegjël por mjaft problematik. E ajo që na bie së pari në sy tek ta është ngjyra e tyre. Kryesisht kanë ngjyrë të bardhë dhe është kjo një gjë që më së shumti i tërheq njerëzit për këtë lloj të kafshës. Maltezët konsiderohen si raca më e vjetër e qenëve të prerit. Maltezët konsiderohen si qenë shumë shoqërues. Luisa dhe Leo janë shokë të pandoashëm tash e sa muaj. Gjithmonë ka pëlqy qenë, prej që e vogël edhe prindërit e mi ma kam plëthu dëshiren. Leo tani është bërë më i lastuar i shtëpisë. Në fillim, unë s'kom dashë qenë heqë në shpi, se nuk i kom dashë, nuk i kona dhuru se qenëve, e mas të ndaj qika kështë qefë shumë, dikur vendosa ta shbrija një një, ta ne e morëm qenin, një një mujë ditë, si po një që pajtimit, dikur jëmë su, ta është mas shumë tjetu pikrejtve. A ti tash i kushtohet shumë vëmendje në shtëpi. Është i urtë, është qenë shumë i urtë, i donë mësafirët kusht vjenë, me fëmi është i butë, është qenë shumë i mirë. Edhe nëse bi me flejtë, 8 orë, 9 orë, 10 orë që aty rinë, asë nuk lejë, asë hiqë kur gjohë, shumë është qenë i mirë. Këthej nga pi punës, zhurmën e kjerit tem e njën, dhe me njerë janë i seli, halja pa mriju në shpe. E shoko kër këthej e pi punës, qilësa, dhe që jabë me qilësa kështut, e din janë i smeli. E gëzohet shumë. Por Luisa kujton një moment jo shumë të mirë, kur Leo ishte ende klësh. Ka ndohet në shetit këto, ka qenë burë, edhe mu dhe u ljargun nga litori vetë dhe ka fillu të vrapoj. Duke vrapuar, ka qenë këtë borë i burë, ne nuk e kemi vrejtu Leon, Leo ka ndohet dhe ga u borë, ka kaluar nga rruga. Edhe kur ka parë një kushëri në tunën, është ndohet për ta shikuar dhe ne atëherë kemi kapë. Ti nuk i pëlqen as pak të rri vetëm. Leo është antar i familjes, kudo që të shkoj me marri me veti, nëse shkoj ka vjerit e marri me veti, nëse shkoj të printe mi me nejt, me bujt e marri me veti, të motra ku shkoj me marri me veti, nuk e bojnë vetë. Kjo ka bërë që Leo t'i shoqëroj ata edhe në pushime. Qenë pushim e ke marri me veti, një 50, mirë, as nuk ka vjell, as kur gjohë shumë mirë opon. E ka përbalu dhe ti letë. Vesh mula nuk u la se s'doj kjo të t'kipi ujtë, anaj nuk e shtishim me zarë. Për
Për ata që nuk e din, maltezët janë bërë të njohur më së shumti nga grekët e lashtë. Ata janë parë në piktura e gjithashtu në gurë të gdhendur të asaj kohe. Por besohet se prejardhjen e vërtetë kanë nga vendi për të cilit e kanë marrë edhe emrin Malta. Një qeni racës maltez, deri tani ishte qeni më i pasur në botë. Emri i tij ishte Trouble apo Problematic, dhe ai ka trashëguar 12 milion dollar nga pronarja e tij Leona Hemsley, pronare e shumë hoteleve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nga Marie Antoinette deri tek Elizabeth Taylor, ky ishte qeni që kishin përzgjedhur të gjithë të famshmit shekuj me radhë. Edhe pse në fillim janë krijuar për të qenë qen punëtor, me kalimin e viteve, kjo racë ka pësuar ndryshime. Pararësit e qenit maltez janë kultivuar për punë, gjithsesi për gjuhën e tij. Ata kanë gjuhën e minit, para arsye se kanë jetuar nëpër limane dhe porte dhe në ishuj, ku e populacioni i mijëve në atë kohë ka qenë shumë i madh. Por me kalimin e kohës, destinacioni apo mënyra jetës këti lloj qeni kanë ndryshuar plotësisht, kur sot e kësaj dite e kemi si qen që na shoqëron dhe që na plotëson nevojat ditore para këtij. Maltezët vazhdojnë që jenë racë që preferohen shumë edhe sot. Sikur se shumica e racave, edhe maltezët njihen për lidhjen e tyre me pronarin. Adelina është një tjetër pronare që rosin e ka pjesë të pandashme të jetës së saj. Rosin e kam që 3 vjetë e gjysë, e kam marrë si 2 mujsh, edhe bashkë si rase e kam vendosë me marrë, se jetojnë banesë edhe së është i vogël, edhe nuk të shënkime heq, është rase e butë, familjare, është të rase gjallë, ka qef me lujtë, pak me dalë, me shëtitë. Për mu krejt e din që du te për shumë. Nuk ka ndodhë hala ashtu me lonë rosin vetën i moment shpesh, dhe arë që dal, vjen dykush kujdeset për ta. Më thonë që aqëm që du, sa që ja këmë kushtu një tatuaj, ta ma krejt, jem konkret kondër po s'ma ka një. Ata, s'po di që me thonë, jem te për jam e lidhë me ta. Ashtu s'kom qef asë një fjallë për kush me thonë dhe që ka të keqe për ta. Edhe mjetë me thonë drejtën pa e katëri edhe kur i thojnë qenë, gjithë tjetë i thamë Rosi, ka emrin se jo qenë mund s'mi thonë e... Ashtu i konsideroj bashkë si antarë të familjes, e du pa mas, e du. Me bomi ndohë tina dhe qka zdi, unë e bom do këtë ljuj. Gjithë këtë dashuri ja këthen edhe Rose. Me dinë edhe momentet e këqia, kur i kom ka njerë, kur jam ashtu të si keqë, si naj depresion, naj diçka. Gjithashtu të vjerë më afrohet me ljodra, me sene, ka qaf me lujte, me ma hek mërzije, në dyqysh më kuptan. Nuk kemi nevoj me folme në një tjetërin. E kuptojmë gjuhën ashtu të vesh të këqyrë në sy. E di, kretë kanë më që ditë, po unë jam pak sik mastina. Ata që ndrojnë gjatë gjithë kohës së bashku. Po, ka ndodhë, nështëta që e kom lënë vetën, një 5 minuta 10, kom dalë për shambull dhe riposht,
kur ka marrë, këtina ju ka duke që si jem konë shpe, nështë 2-3 ditë, kur jam këty, ka këtyje, orotluje, ashtu të leje, pregzimit. E kom kap, mi me tonë, s'kom ujtë me qëtësu ashtu një gjysore, s'mu isha tani në përbaresa, s'me shku kërkon, pa e pas të mra, pas të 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 këtë qëpëllo vetën, e është ratë, s'pëtë me tonë që lidhët shumë me pronarin. Ai e shoqëron kudo. Jo s'jem dalë ashtu të kur, e ka marrë pushime, norvegjisht dherë që shkojna, shkojnë bashkë, se e ka pasaportin e vetë. E marrë në për kafeterinë, për restorane, ku do që shkoj, me mu është, na njojnë, ndëve, ato dytë bardhat. Rosit i kushtohet maksimalisht kujtes nga ana e saj. Po, për flokët e tina kujdesna shumë, me qitë këtu sa jam Kosovë, jam të qitë vetë, për arsye se këtu pidojnë anestezion, për me qitë, ato nuk ja preferoj kërkujtëq. Nështë pak i kom shumë tu, po ma mirë pak të shumë tu, se sa me ja shkurtu jetën, me ja dëmtu organizmën e kështët.